cilët ishin vendosur gardh për të mos lejuar protestuesit që të kalonin. Tashmë shohim që efektivët e policisë janë vendosur në rrugën Ismail Qemali, por jo në krahun e vilës së ish diktatorit, në pozicion për bri, nuk po i ndalojnë protestuesit që të kalojnë jashtë ambienteve të vilës së diktatorit. Shohim një flagadan të ndezur aty, kujt do i hidhet, nuk e dim. Ndoshta është për të orientuar turmën dhe ky flagadan, bashkë me flamurin gjerman, flamurin shqiptar, flamurin e Bashkimit Evropian. Një teknikë e shohim dhe zjarfiksen, automjetin zjarfikës, që po kalon nga kryesia e kuvendit në rrugën Ismail Qemali në drejtim të bllokut. Gjitha këto automjete ishin pozicionuar mbrapa piramidës dhe në krah të kryeministrisë. Shohim se çfarë do të ndodh. Policët me sa duket po i lënë të lirë qytetarët që të bëjnë çfarë kanë ndërmend të bëjnë. Shohim deri në këto momente vetëm flagadan të ndezur, nuk po i drejtohen askujt flagadanët. Është interesante për të parë se cili do të jetë veprimi tani i protestuesve, i demokratëve, por edhe i qytetarëve të cilët janë bashkuar protestës ditës sotme. Policia i ka lënë të lirë që të vijojnë në drejtim të vilës së ish diktatorit, duke bllokuar vetëm segmentin që të çon kryesinë e kuvendit dhe duke i lënë kështu dorë të lirë që të bëjnë çfarë duan, por të gatshëm për të ndërhyrë menjëherë për të marrë masa. Të shohim se çfarë do të ndodh tani. Flagadanët janë ndezur, por i mbajnë qytetarët tymueset, pra i mbajnë në duar pa goditur asnjë institucion deri në këtë moment. Një vetëm institucion në fakt aty është pak larg, është kryesia e kuvendit, institucion shtetëror flas. Shohim drejtimin e tyre, prihen nga zoti Berisha, i cili është në shoqërinë e sekretarit të përgjithshëm zotit Tamur Noka, nënkryetarit Luciano Boçi, deputetes Elda Hoti, deputetit Luan Baçi, zotit Agron Gjekmarkaj. Të shohim nëse do të ketë sërish tentativa për të goditur vilën e ish diktatorit. Simbolik kjo, e cila u dënua ashpër në protestën e parafundit, jo në protestën e 12 marsit, me reagim të kryeministrit Edi Rama, por edhe të faktorëve diplomatik, është hedhur një flagadan në drejtim të pa dëm, në drejtim të rrugës. Ndërkohë, herën e fundit që u hodhën fishek zjarre në drejtim të vilës së ish diktatorit, brenda qëndronin 7 artistë, të cilët janë pozicionuar aty dhe kryejnë aktivitetin e tyre artistik, por gjithashtu qëndrojnë aty në bazë të një projekti të lidhur mes tyre dhe institucioneve shtetërore shqiptare për ta shfrytzuar atë ambient, vilën e ish diktatorit, për krijime artistike. Sipas demokratëve, nuk e dinin se brenda kishte njerëz, ka qenë simbolike goditja e këtij institucioni në protestën e fundit. Shohim tani ka plasur një molotov, kanë hedhur një molotov në stacionin e autobusit. I afrohen tani kryqëzimit. Këto janë të entuziazmuar, ka entuziazëm në radhët e protestuesve. Në kryqëzim i pret zjarfiksja, autoboti i policisë dhe efektivët e policisë kanë mbritur në kryqëzim. Shohim nga do të marrin dhe çfarë do të bëjnë tani protestuesit. Kujtojmë që më herët për Renaldo Salianin, zonja Albana Vokshi deklaroi se është në duart e qytetarëve se ku do të shkojnë dhe çfarë do të bëjnë. Në shoqërinë e saj ishte dhe deputeti Gen Strazimiri, i cili gjithashtu tha se sot do të marshohet në të gjithë Tiranën. Ndërkohë, kam dalë në sheshin Wilson. Protestuesit, është bllokuar automatikisht edhe këtu trafiku, pavarësisht se nuk ka pasur njoftim policisë për bllokimin e qarkullimit në këtë aks. Mjetet kanë mbetur bllokuara në rreth rrotullimin e sheshit Wilson.
pranë statujes Woodrow Wilson. Jemi në drejtim të presidencës tani. Jemi në rrugën nga sheshi Wilson në drejtim të presidencës, në zonën e bllokut. Është shmangur vila e ish diktatorit Hoxha. Prej disa momentesh nuk ka asnjë intensifikim protestës. Molotovi i fundit ka qenë ai para pak minutave në drejtim të një stacioni autobusi ku nuk ka pasur asnjë qytetar përveç atyre në banderolat e stacionit. Ndërkohë, prej gati 1 ore vijon marshimi i protestuesve që fillimisht nga kryeministria u nisën në drejtim të institucioneve jashtë ambienteve të Ministrisë Brendshme, ku fillimisht goditën me molotov dhe fishek zjarre institucionin e Ministrisë Brendshme, pas u drejtuan drejt kryqëzimit të rrugës Kavajës dhe rrugës Durrësit. Para ambienteve të Partisë Socialiste nuk u lejuan nga policia që të kalonin aty. Efektiv të policisë ishin vendosur gardh për t'i penguar. Përpasoj, protestuesit kaluan përbri Bankës së Shqipërisë nga mbrapa institucionit dhe më pas dolën jashtë ambienteve të Katedrales Ortodokse në drejtim të Unazës Vogël. Nga bloku ka ndalë në sheshin Wilson. Prej disa momentesh nuk ka asnjë precedent dhune. Shohim se si do të vijojë protesta. Janë të prirë nga Sali Berisha dhe deputetët e tjerë. Kemi kolegun Osman Stafa, i cili prej nisjes protestës e ka ndjekur nga pranë zotin Berisha. Atëherë jemi duke transmetuar këtë protestë të opozitës, ku atëherë operatorin do na ndihmojë me këtë pamje ku policia e shtetit ka krijuar këtë kordon për të mos lejuar protestuesit për të hyrë dhe për të vijuar tek godina vila e ish diktatorit Enver Hoxha. Për kjo është rruga që të çon në atë drejtim, por që forcat shqiponja janë vendosur në këtë drejtim, ndërkohë që protestuesit në sipas burimeve të mia janë duke shkuar, duke vijuar drejt presidencës. Nuk e dim pastaj çfarë do të ndodh aty, nëse protestuesit do të vijojnë drejt, pra për të vijuar drejt Kuvendit të Shqipërisë apo drejt kryeministrisë. Pra tashmë është momenti kur protestuesit janë duke kaluar, duke hedhur shishe uji në drejtim të policisë së shtetit. Janë duke hedhur sende të ndryshme në drejtim të policisë, e cila pra është në këtë pikë duke mos lejuar protestuesit nëse ata duan t'i afrohen godinës së ish diktatorit Enver Hoxha, godina e cila atëherë ka hedhje të tymueseve në drejtim të policisë, ndërkohë që do të vijohet dhe do të vijojmë rrugtimin me protestuesit, me operatorin tonë Elton Kaziu, dhe protestuesit tashmë janë duke u drejtuar drejt ndoshta presidencës për të parë aty nëse do të vijohet drejt kryeministrisë përsëri apo do të merret një rrugë e cila mund të çojë protestuesit drejt Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Thirrjet e vazhdueshme të protestuesve janë kundër kryeministrit Edi Rama. Rama i thrasin ata për gjatë gjithë rrugtimit të tyre dhe vijohet me marshimin i cili ndodhi edhe në protestën e fundit, ku protestuesit hodhën një sasi të konsiderueshme molotovi në drejtim të shtëpisë ose vilës së ish diktatorit Enver Hoxha, ndërkohë që tashmë kanë zgjedhur një tjetër rrugë. Pra ata vijuan nga drejtoria e policisë drejt hyrën në zonën e bllokut për të dalë tek sheshi Wilson, mandej pritet të vijojnë drejt presidencës për të dalë në bulevardin Dëshmorët e Kombit.
kjo është ajo çfarë të paktën duket në plan të parë, mandej do pritet të shihet nëse protestuesit do të vijojnë pra drejt kryeministrisë përsëri për të dalë përsëri aty ku e nisën, apo do të gjendet një tjetër rrugë e cila mund t'i çojë pra protestuesit drejt kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Kjo mbetet për të parë, ndërkohë që ajo çfarë pash në zonën e bllokut është se punonësit e policisë kishin marrë të gjitha masat për të mos lejuar më protestuesit për të kaluar tek vilat. Pra është vila e ish diktatorit, por edhe vila e ashtu quajtur e Mehmet Sheut, vila 31 në afërsitë të kryesisë kuvendit të Shqipërisë. Edhe në këtë pikë është kërkuar që të ndalohet. Do të shikojmë për çfarë. Jo. Atëherë nuk ka komunikime, do të shikojmë sepse edhe këtu përpara ka punonjës të policisë të shtetit, pra të cilët nuk do lejojnë që protestuesit të hyjnë në zonën e vilave, tashmë njëra e cila përdoret për çështje kulturore, tjetra për takime të kryeministrit Edi Rama, siç është ajo pra vila në afërsi të kryesisë kuvendit, në afërsi të kryeministrisë, ndërkohë në anën e majt ka përsëri punonjës të policisë, të cilët janë të vendosur si kordon për të mos lejuar protestuesit për të Kjo është rruga e bllokut, pra kaluar gjithë të shikuesit që të çon drejt për drejt në vilën e ish diktatorit. Territor. Jemi përballë Sigurisht se presidencës. po shkojmë drejt presidencës për të dalë në bulevardin të Shmorët e Kombit dhe më pas do të shohim se cili do të jetë drejtimi i protestuesve. Qofse do të vijohet drejt kryeministrisë përsëri, apo do të ketë një tjetër rrugë për të çuar protestuesit ndoshta drejt kuvendit, parlamentit shqiptar. Kjo do mbetet për të parë. Ndërkohë ditën e sotme zoti Berisha s'ka pasur asnjë deklaratë për mediat, nuk ka pasur asnjë komunikim, ndoshta e ruan për në fund. Zoti Berisha i shoqëruar nga drejtuesit më të lartë të Partisë Demokratike, Flamur Noka, Agron Xhekmarka, Luan Boçi, deputetë të tjerë, Belind Kolliçi, Klevis Balliu e të tjerë.